Në 61 vjetorin e themelimit të Partisë së Punës, të gjithë janë bërë shend e verë. Komunistët, jo më anëtarë të Partisë Komuniste, por të asaj që vetëm punon, kanë ngritur lartë rolin e partisë tyre këtë 8 nëntor, duke hedhur poshtë shtetin që po ju heq e duke quajtur atë mafje. Ka një komitet qendror që funksionon si atëherë. Antarët paguajnë kuotën e antarësimit e me paratë e mbledhura shlyhet qiraja e kësaj selie që shërben për takime. Socializmi shkatërroi Shqipërinë totalisht, shkatërroi klasën punëtore, shkatërroi fshatërsinë, shkatërroi arsimin, moralin, nderin, figurën e shqiptarit. Ndërkohë mund t'ju them që juve ju shoh më të veshur se kur, me një gravat, me një këmish, me një xhaketë dhe një kostum shumë më të mirë se vite më parë. Shqiptarët janë veshur gjithmonë mirë në vitet e socializmit. Unë ju them se shqiptarët janë ushqyer gjithmonë mirë në vitet e socializmit. Kënga, hareja dhe kokteili i sollin në formën e duhur. Muho Asllani, ish-sekretar i Komitetit Qendror, po shijon në demokraci frutin e ëndëruar. Ndjenja e ndarjes së ushqimit me shokët nuk është harruar. Qeflinjtë e rakis për një moment kanë harruar se pse janë shtruar. Këta janë nostalgjik të kohës, por dhe të asaj shtëpie ku u themelua partia e tyre. Nuk ka asgjë nga e dikurshmja. Qerpiqi është kthyer në mermer e banesë familjare.